Të raport të progresit evidentojnë një mëri vretjesh për Kosovën në disa prej fushave vitale të imit shtetit edhe të shëqris duke përfshirë base lirinë e medjave dhe pikrish në ditën kur raportohet edhe kjo rasti me Gastarin dhe Bekajtaz. Raportojnë edhe transparencën e munguar edhe paçarsin në financat e medjave, vetëm këtë pjesë. Ja, raportojnë edhe atë pjesë tjetër. Edhe atë pjesë, po. Prandaj është shumë rëndësishme që ta marrëm, e kam përcjell për shkak natyrës punës, që nga raporti i parë i progresit kur është bërë për Kosovën, edhe për këto vende fshinje të tregoj drejt. Edhe në qose e këshyrim në rjedhen e çka qëndron në raportin e progresit në këto të fundit, edhe nxjerrim pikë kontekstit edhe pikë vazhdimësisë raporteve tjera, mund ka dy përfundime. S'paku ajo çka unë mund të vrej në këtë raport të progresit apo raport të vendit si quhet për Kosovën, shofë progres të ngadalt. Sipas fjalëve dhe shkronjave të raportit të Bashkimit Evropian. Po vetëm progresi ngadalt i bie si varformën në një farë ndëtimi nish ose dysh. Jo si bien. Sa i bien? Jo si bien. Domthoni regresi i bien nish. Se shkon kthim mbrapa. Jo, regresi. Progresi ngadalt shumë. Regresi është minus. Po dhe, e ki progresi i limituar, i pakët, edhe s'ki progresisht. Domthoni janë një katër nota aty, të cilat ti mundesh me i precizu. Tash na mund të interpretojmë. Unë sa di, është kur thotë progresi aty, kufizuar i bie është nish. Nuk e ka qitë nish me këtë raport. Është mirë. Në pikat, në po pikat. Po ja që unë mendoj që unë sa di, nuk konsiderohet nish. Pra, duhet ta sekim që ky raport i progresit, tash pasqyrë, duhet ta shohim në kontekstin e kësaj katrahure burokratike që është në Bashkimin Evropian. Sepse në momentin kur ti kalohet agenda ta zojmë reformave si që kalohet në procesin e Berlinit, ku jo vetëm Kosovës, po edhe shteteve 6 vendeve tjera, i ofrohet pakoja denin e 1 miliard, në bitë 100 milion, Kosovës këtë rast e Serbisë ta zojmë në shka ma shumë se 1 miliard, njëtë Republikës Shqipërisë, atër kemi një konflikt argumentus këtu. Për garancia, as pak nuk është në rami e raporti progresis është pasqyre kapacitetit, apo edhe në rastet të ndryshme në dy pika ke ka munges të progresit Kosova, nga 35 a ka në G7, në 10 për tyre ke progresi limituar, që nënkuptojnë që ka halo pun më bo këto. Për prandaj tash në qose e këshyret ky raporti progresit, vetëm si i til, dhe vetëm si njo, dhe nuk përcillet me agendën, e reformave, edhe ato mjetet që janë dhënë, edhe prej ashtu ndikimi politik në lojën e fjalëve dhe gjuhën e cila duhet përzgjedhur, sepse nuk mund të jesh tazëm Serbia vend kandidat për BE, e kënena në raport të bëhet zi e terë çkruhet për mungesën e kapaciteteve të Serbisë për integrim tazëm në Bashkimin Evropian, sepse ja është karen raporti, progresit e ko gabim, në fakt, ja është agenda evropiane gabim, edhe nuk i ka meritore as mjetet financiare, as përkrojen, sepse raporti po thot që ka disa pika të azojmë Kosova. Tash, kur ti në agenda në reformave, të miratuara, pa, dhe të aprovuara, ke gati 1 miliard, dhe të kaluara, tash një sliferimi edhe i mjeteve financiare, ne në raport të progresit, ke nga 35 pika, 2 pika, kam pos ngecje, do thot, jo regres, po vishë s'ka pos progres, në 10 ka pos më shumë, në betit që i bja 1/3, s'ka progres. Na këto du të me trajtu shumë seriozisht. Po me se trajtu asë vitit kaluar, se aty është edhe aja pjesa pro pikresh që si rekomandimit i vitit kaluar, a mbesim për shkak se se trajtu. Po, vishë problemi o struktural. Du të kuptojmë, raporti progresit bëhet me qëllimin jo vetëm me të rekomandu ty pikat në sensin e auditimit, po të bëhet edhe me të kalzu ku i ki qalimin edhe si pasqyre kapacitetit tanë. Prandaj une edhe eftoj, edhe mendoj që qeveria e Kosovës, qeveria e Zotit Kurti duhet jetë vedishme, duhet jetë ma e përgjeshme, edhe duhet jetë ma serioze, jo vetëm në trajtimin formal të gjetjeve edhe rekomandimeve që i ka raporti progresit, po në një qasje strukturore, ma dinamike, ma proaktive, edhe ma do me thonë se, tash,
O, e kuptoj, mos ta zgasë edhe shumë, po e kuptoj këtë reaksionin e opozitës, kur thotë, është lojë politike, dojnë me fitu pojena politik, dalin e moralizojnë. Prandaj, nuk është kjo veç, nuk mujna me thonë është hipokrizi, është tendencë politike e opozitës këtë rast, ka mujtë mu konë vetëvendosë, apo nuk është sepse ka fituar, për të nxjerë përfitime elektorale nga ato që kanë ekzistuar edhe para këtij raporti të progresit. Edhe, po, vetëm ta zemliria media ka shënu bukur regres në shumë aspekte, por e diskutojme pastaj. Zoti Reca, një vlerësim kështu të përgjithshëm. Unë sesoj për këtë raporti të progresit, unë mendoj që raporti i progresit nuk është raport i kënaqshëm. Natyrisht në raport progresit, Komisioni Evropian e shkruan